Shqipëria mori 3 pikët e para në kualifikueset e botrorit 2018, pasi Bekim Balaj shënoi në minutat e mbetura për t'i dhënë kuqezinjve edhe fitoren e parë. Pas një goditje dënimi, Mejmushaj dha një top të bukur në zonë dhe Balaj e devijoi me kokë drejt portës. Momente frike në Loro Boriqi kur Maqedonia rezikon vetëm pak minuta pas pasimit, por Berisha tregohet i jashtëzakonshëm, ndërsa pretendimet e miqve për një penalti nuk u dëgjuan nga gjyqtari. Armando Sadiku mund të shënonte edhe golin e tretë pas një kundërsulmi të shpejtë të tanëve, por gjuajtja e sulmuesit përfundoi fare pranë shtyllës së majt. Kështu që Shqipëria fiton sfidën e parë dhe nis me këmbë të djathtë këto kualifikuese fal golave të Sadikut dhe Balajt. Ndryshe moti i keq ndërpreu në minutën e 75 ndeshjen mes Shqipërisë dhe Maqedonisë në Loro Boriqi të Shkodrës, e vlefshme për kualifikueset e botrorit rus. Pasi janë marrë në konsiderat të gjitha pretendimet e kombëtares shqiptare dhe asaj maqedonase, zyrtarët e UEFA-s kanë vendosur që minutat e ndeshjes të riluhen sot. Ndeshja u ndërprej me rezultatin 1-1. Shqipëria kaloi në avantazh që në minutën e 9 të pjesës së parë me anë të Sadikut që lëvizi mirë në hyrje të zonës pasi mori një top të gjatë nga Hysaj. Kuqezinjt dominuan pjesën e parë të takimit, megjithse ishin të paqartë në fazën sulmuese. Në të dytën Maqedonia nisi të shite më shpesh nga porta jonë, por golin do ta gjente nga një gabim i yni. Veseli kthen topin keq pas për mbrojtjen dhe nga kjo përfiton Aliovski që i shmanget Gjimshitit dhe dërgon topin pas shpinës së Berishës, në të njëjtin këng ku në pjesën e parë dërgoi Sadiku.